Do të flasim tani për ndikimin e alkoolit në mënyrë të veçantë në procesin e gjumit. Disa gota verë ose disa pije në mbrëmje ndoshta do t'ju bëjnë të flini më shpejt se sa normalja, por cili prej nesh nuk i ka lënë enët për mëngjesin e nesër ndoshta, apo nuk e ka lënë pasdore rutinën e kujdesit të lëkurës pas një darke apo një nate festive. Për këto do të flasim. Por edhe nëse bie në gjum shpejt, ka shumë mundësi që alkooli i tepër do thotë një gjum i shqetësuar për gjatë gjithë natës. Kjo ndodh sepse alkoli prish fazat normale të gjumit më të thellë dhe më të lehtë që kalojmë çdo natë. Një natë me një pije mund t'i copëzojë në fonza ose të ndërpres to modele, thon ekspertët, dhe ju mund të zgjoheni disa herë ndërsa kaloni fazat e zakonshme të gjumit. Ju paguani për të në gjysmën e dytë të natës në një farë mënyrë gjithë atë çfarë keni korur. Megjithatë, është psikologja e dhe profesoresha e mjekësisë në Universitetin e Kalifornisë të Los Angelesit ajo që e shpreh një mendim të tillë, alkooli është fillimisht shqetësues, por ndërsa metabolizohet është shumë aktiv. Në gjysma e pare, në atës kur nivellet mjaft të lartë të alkoolit ende rrjedhin në qarkullimin tuaj të gjakut, ju ndoshta do të flini të që edhe pa ëndra. Në tru, alkooli vepron në acidin gamma aminobutirik ose GABA, një neurotransmetues që pengon impulset midis qelizave nervore dhe ka një efekt qetësues. Alkooli gjithashtu mund të shtyp lëvizjen e shpejt të syve ose gjumin, që është kur shumica ëndrave bëhen realitet. Më vonë, çfarë ndodh gjatë natës? Ndërsa nivellet e alkoolit bien, truri juaj mbi ngarkohet dhe gjithashtu ndoshta do të keni ëndra më të gjalla ose stresuese, dhe sepse një gjum i shqetësuar do thotë të zgjoheni më rregullisht, ka më shumë gjasa ti mbani mend ato. Alkooli është gjithashtu një diuretik që do të thotë se mund të zgjoheni për të shkuar disa herë në tualet gjatë natës. Sasi të moderuar të alkoolit, veçanërisht vera dhe alkooli, ka një efekt të hershëm diuretik. Njerëzit gjithashtu priren të gërhin më shumë pasi pin. Alkoli është një relaksues i muskujve dhe relakson ato duke prishur frymarrjen normale. Megjithatë, shumica ekspertëve pajtohen se pirja do t'ju prish gjumin pavarësisht nga mosha apo gjinia, dhe për shkak se alkoli shtyp sistemi nervor qendror, ekspertët ju paralajmërojnë që të mos e kombinoni ato me mjete ndihmëse për gjum apo edhe suplemente si melatonin. Alkoli është shqetësues në fakt, thonë mjekët dhe profesorët e asociuar të mjekësisë në shkollën mjekësore Perlman në Universitetin e Pennsylvanisë. Ndërsa për të ndihmuar në vlerësimin se si alkoli mund të ndikojë në gjumin tonë, ekspertët rekomandojnë një periudhë pa alkol. Mund të jetë shumë breslënse të vëreni se sa shumë alkoli ndikon në gjumin tuaj. Shumë njerëz që mendojnë se kanë pa gjumësi mund të jenë duke pirë shumë ose shumë afër kohës së gjumit. Alkoli gjithashtu mund të shkatërrojë rutinën tuaj të mëngjesit. Njerëzit mund të drejtohen stimuluese, siç është kafeina, thonë gjithmonë mjekët e kujdesit intensiv, ndërsa e bën më të vështirë të biesh në gjumë gjatë natës dhe më pas keni nevojë për më shumë nga ky qetësues, thonë specialistët.